Diaspora është ajo e cila po krijon ura komunitare. Diaspora përfaqëson një potencial të rëndësishëm për zhvillimin e Shqipërisë dhe sfida kryesore është krijimi një mjedisi që nxit dhe mbështet angazhimin e saj në këtë proces. Projekti studimor Diaspora si një burim për ruajtjen dhe përmirësimin e monumenteve kulturore më pak të njohura në Shqipëri është përqendruar në 5 fshatra, ndërsa 6 studiues të diasporës shqiptare në Itali prezantuan rezultatet paraprake të studimit në një aktivitet ku ishin të pranishëm ministrat e qeverisë, ambasadori italian dhe profesor nga Departamenti i Arkitekturës të Universitetit të Firenzës. Drejtori i Agjencisë Italiane të Bashkëpunimit për Zhvillim Luca Maestripieri tha se diaspora shqiptare e ka luajtur një rol të rëndësishëm në Itali dhe se përbën një nga komunitetet më të rëndësishme në vendin tonë të emigrantëve. La diaspora albanese che ha avuto in questi ultimi anni una Diaspora është një ndërmjetës i rëndësishëm për të realizuar projekte në Shqipëri me një bagazh njohurish dhe aftësish profesionale që kanë përfituar në Itali dhe mund t'i vënë në punë këtu, siç është ajo e pasurisë kulturore për të cilën Italia është krenare. Rezultatet e prishme janë projektet e restaurimeve të monumenteve dhe objekteve kulturore në Shqipëri edhe në zona ende të panjohura për turistët, duke i dhënë përparësi zhvillimit të këtij sektori. Drejtuesja e programit të IOM Albania për diasporën në Shqipëri, Zonja Manuela Lusi, tha se diaspora demonstron se është jo vetëm faktor zhvillimi, por edhe ndërtuesi urave. Sot të gjithë aktorët e kanë kuptuar se diaspora shqiptare po bëhet gjithnjë më rëndësishme për zhvillimin socio-ekonomik të Shqipërisë dhe është e nevojshme që të mbështeten mënyra të reja për të nxitur ruajtjen e lidhjeve të saj me Shqipërinë dhe për të kontribuar në rritjen ekonomike dhe sociale të vendit. Valbona Flora, e angazhuar në këtë projekt studimor, tha se është një përvojë unike për të rikthyer në Shqipëri dhe për të kontribuar për vendin tënd. Një kënaqësi të kthehem në vendin tim pas 20 vjet mungesë dhe të kthehem si profesioniste në urbanistik dhe ndjehem fatlume që po marr pjesë në një projekt kërkimi shumë ambicioz dhe të konsiderohem në një mënyrë si ai gur që do vet në këtë urën që lidh diasporën shqiptare me atë dheun. Sipas statistikave zyrtare, nga 1.4 milion shqiptarë që jetojnë jashtë Shqipërisë, rreth 500.000 prej tyre janë në Itali.